teksa po afron një mëdhjet djetori, dita kur do të mbahet kuvendi komptar i Partisë demokratike i thirur nga delegatët, ka njësur dhe po vazhdon shpërndarja e kartave për delegatët. Për herë të parë, në kartën e delegatit, veç të dënave identifikuese, do të jetë dhe një barkod për të konfirmuar gjdo delegat e për të shmangur dyshimet në bita. Por në një ko që të gjitha degët kanë konfirmuar publikish pjesmarjen, duke ledzuar edhe emrat e gjdo delegati, sekretari për gjithë shumë i partiz demokratike Gazmen Bardi ka habitur sërish antarët e pëdës, me antë një deklarate që arrin në kufit e humorit. Pas i ju rëzuan dhe gjitha alibit për firmat e delegatve që thiren kuveni komtar, Gazmen Bardi ka dalë me një tjetër qëndrim, duke deklaruar se duju heq antarëve të pëdës të drejten që të përdorin dhe mbajnë logon e partiz. Këto dokumente dhe përdorimi të dhenave të antarve nuk është autorizuar nga s'një organ për fajsuesi partiz demokratike të Shqipëris dhe për pasoj ato janë dokumente të palishme dhe të falsifikuara të produara nga persona të pa identifikuar dhe që nuk përfajsojnë as një organ të partiz demokratike të Shqipëris, këve prim synon të dëmtoj interesin politik të partiz demokratike, duke shfaqurat e në syte opinionit publik si një celull ilegale, ku cili do për interesin e ti personal mund të përdor simbolet e pëdë apo të dhenat e antarve të partiz demokratike. Ma dje duke përmëndur në njën gjasht të statutit, Gazmen Bardi u kërkon degve që të japin informacion, pasi si pas ti e drejta e përdorimit të siglës i takon veç ati dhe kupollës së partiz demokratike e jo antarve.